Ndeshja e katërt gjysmëfinale e play-offit e vlefshme për kampionatin kombëtar të basketbollit shqiptar për meshkuj është mbyllur mbrëmjen e së njëjtës në Shkodër. Përballja mes ekipit shkodran dhe të UTA Basket u luajt në orën 19 në Pallatin e Sportit Qazim Tervishi. Takimi i katërt përfundoi me shifrat 72-71. Ndeshja u karakterizua nga një lojë fort ku ekipi shkodran, i mbështetur nga tifozeria e qytetit, bëri përpjekje të jashtëzakonshme por mos u dorëzuar në fushën e vet. Loja u karakterizua nga emocione dhe momente gati dramatike. Vlen për të përmendur minuta e fundit e saj, që vendosi dhe takimin e rezultatit. Ekipi shkodran, megjithëse bëri 4 faulla në zonë, u dhan vetëm rifutje topi në lojë dhe asnjë gjuajtje. Kjo bëri që rezultati ta vendos trupa e arbitrave, duke i dhënë ekipit të Vllaznis një pikë. Deri më tani, skuadrat kanë pikë të barabarta, 2-2. Ndeshja e 5 dhe fundit e gjysmëfinales do të luhet ditën e diel, më 12 maj, në Pallatin e Sportit Ramazan Njala në Durrës. Ftohet tifozeria dursake të mbështesë ekipin në këtë sfidë shumë të rëndësishme drejt titullit kampion. E jani të shihni një spektakël të bukur basketbolli, e jani të mbështesni Teutën, skuadrën e zemrës drejt titullit kampion. Hyrja do të jetë e lirë.